Big Brother VIP Express. Jiggy. Ora ka filluar të më pëlqej Loredana, more. E mirë është. Është e lezetshme. Çfarë ka filluar të të pëlqej ty Loredana? Po ka një të folur të këndshme, po që është dhe pikante, po që ka dhe ironi, Po që ka dhe batut. Ashtu. Është shumë e lezetshme. Shiko. Është lezeti i asaj shtëpie. Po. Lori. Shqyr që e Lori nxori e dashuruar me Jozin. Kishte thënë Jozi që është hera e parë në jetën time që shkoi te ditëlindja e Ishit. Edhe këtë se prisja tha, dhe vdekjen e dia, po këtë këtë shkoj. dia. Mund të Shumë ndodhi lezetshme. edhe në të ardhmen sërish në ishe të tjera, po ky është ajo në fillim është akoma. Po konkretisht në këtë rast, të dy ata janë bërë shumë të lezetshëm me njëri tjetrin. Më vjen mirë që edhe ju të dyja keni një kthes në perceptimin e ose dhe ata kanë një Jozi kthes. kryefjalës. Dhe ata kanë një kthes. Po, shumë mirë. Shumë mirë. Kështu që ata të dy janë të lezetshëm. Dashuria të zbutë. Është ditëlindja e Olës si bie. Urdhëro? Ditëlindja kush do e kujt do shkonte? E Jozit. E Ishit, e kishte me Jozin. Sepse ajo tani e konsideron ish. Pa ka patur ditëlindjen djali. Dhe ajo më çka ka dhe vdekjen e ka menduar, po që të shkojë ke ditëlindja e Ishit. Është provokim, Vallahi e bismillah për qafuar pastaj se po bëj çaka. Si bën të punë. Unë e ktheva një çik dje rreth orës 2 mbasdite, ishte 2:30, ka qenë gati 2:30. Dhe shikoj Eglin, janë aty te Lori Kafeja. Dhe Egli që futet në një betejë fjalësh me të gërtitura me Gjestin. Duke i thënë anti, më lër të qet. Nuk të dua. Për ta përmbledhur, i thoshte, mu largo, më lër të qet, nuk kam fare punë me ty. Mos ma hajde. Episode të para këto. Tani po përsëriten situatat e njëjta. E kam parë kur Gjesti ja thoshte asaj, nuk du, nuk du, mlej, zhduku, ja ka thënë apo. Mendoj që Egli po bie prapë provokimeve dhe do patjetër të sqarohet me Gjestin. Do t'i thotë diçka që as vet ajo nuk e di se çfarë është. Për sa kohë thotë që nuk të dua më, nuk ka një raport, nuk ka një marrëdhënie. Pse konfliktohesh ende? Hajt sikter, siç thonë ende nga po. Mu zhduki tha, nuk du me të pa. Mlere hat. Tani ky bënte veprime hitë fjala, ku duon se çfarë. Po edhe shkon vetë ngacmon prapë. Në këtë rast po i vinte ky. Po ka situata të tjera që shkon ajo për ta sqaruar. E ka shumë të nevojshme këtë gjë, po nuk e kupton që po humbet lojën kështu. Mendon se po humbet? Unë mendoj që po i ul pak pik vetes. Çfarë do të këshillojë ti nëse do ta ndakoje? Çfarë do të thoshë se do? Sa më mirë për këshilla fare unë. Asnjë gjë nga këto, jo, s'di unë nga këto, mos me trauma. Se dini çfarë do të thonë. Ajo di se ç'bën atë. Ajo duhet mendoj që duhet të kuptoj pak faktin që ne që gjykojmë nga jashtë. Gjesti, duke qenë që ka karakteristika narcisti, do thoni apo ti se psikologe, psikiatre. Çon si ka kjo? Në momentin që ti po, nuk është. Në momentin që ajo ndoshta nuk është më aq e afërt sa çka qen, ai do bëj këtë gjë që do ta gjuaj prap. Pra do ta kthej në prap, do të shkoj prap nga mbrapa derisa ajo të bjerë prap pre. Ajo po bie prap pre. Ai ka qenë duke përgjuar bisedën që Danja dhe Egli kanë qenë duke bërë me njëra tjetrën. Ku Egli ka quajtur bastard. Po, dhe ka thënë diçka tjetër që pra, në këtë përballje që unë bëj me Gjestin, se ka ca gjëra që unë i kam parë nga jashtë dhe s'e them dot. Okej. Dhe ai thjesht ka përgjuar, domethënë, ke parasysh ai fëmia që shkonte dera dhe do të dëgjoj që tani Gjesti i ka thënë edhe psikopate. Asaj, po. Lëmërhat, a ke vjell i ka thënë, unë shtina me vjell, pra unë të smura. Po. Ka qenë situata. Kjo ishte debati edhe në atë klip që po i shikoj live dje, kjo ishte gjëja që ai nuk pranonte këtë fakt, që unë të kam smurur ty. Nuk të kam smurur unë, thotë ai. Nuk e smurur nga unë, dhe s'mund ta thuash që të kam smurur unë. Kjo ishte e rëndësishme për Gjestin, pra që unë mendoj se ata nuk do sqarohen kurrë, asnjëherë. Edhe brenda, edhe jashtë asaj shtëpie. Mendoj që është një rreth vicioz, po, negativ që ndoshta Egli bëri gabim që ndodhi me Loredanën dhe me Jozin që u ndan, u bashkuan. Se janë një dinamikë ata. Nuk e përfituroni dot, që mund të. Se janë një dinamikë sepse duket që ata kanë pëlqim për njëri tjetrin. Real, dhe duket pëlqim pak më i shëndetshëm se sa. Nuk është i njanshëm. Në këtë rast. Mendimi ynë ky. Shikojmë se çfarë ndodh, është një betejë për të qëndruar në shtëpi. Këto doni të shpëtoni Danjën, Eglin, Gjestin, Valbonën dhe Laertin, Olën apo Rozanën. SMS nga Shqipëria në 56666. My Vodafone app në Kosovë 55099. Si gjithmonë, voto.top.bizchannel.tv. Kthehemi shumë shpejt me të tjera në Wake Up, është 8:54 minuta.